Alianca për mbrojtjen e teatrit paditi këtë të mërkurë në strukturën e posaçme kundër korrupsionit, kryetarin e bashkisë Erjon Veliaj dhe nën kryetarin Arbian Mazniku. Rreth 3 muaj më parë, bashkia njoftoi tërheqjen nga projekti me privatët, duke deklaruar se do ta ndërtonte teatrin me fonde publike. VKM-ja e përcakton në mënyrë taksative të panegocueshme të gjithë hapat për të arritur drejt në momentin e nënshkrimit kontratës. Këto hapa janë të aspektit financiar, të aspektit ligjor, po mbi të gjitha të afateve të cilat duhet të çojnë në negocimin e kontratës. Dhe çdo hap i përcaktuar në VKM ka një faturë financiare. Me bashkëpunim me palën private ka një marrëveshje për të tërhequr pala shtet nga kontrata, pasi asnjë pikë e ligjit special të VKM-s nuk e lejon palën shtet të tërhiqet, por thot vetëm privati. Në padinë e tyre artistët kërkojnë që SPAK të hetojë veprimet e bashkisë me argumentin se shteti do t'i shkaktohet një dëm prej afro 300 milionë eurosh. Që ka një marrëveshje midis kryetarit dhe nënkryetarit të bashkisë me palën private për t'i sjell buxhetit të shtetit një precedent të rrezikshëm siç është Beketi, që në nesër mos paguajmë nga buxheti i shtetit 300 milion euro, ne i themi prokurorisë posaçme, hetoje sepse fajësia në tërheqjen nga ligji special dhe VKM-ja është personale e kryetarit dhe nënkryetarit bashkisë. 15 artistë dhe aktivistë kanë paditur Veliajin dhe Mazdikun me akuzat shpërdorim detyre dhe korrupsion e zyrtarëve që kryejnë funksione publike, kryer në bashkëpunim.